Megjithatë ka një person që po kthehet në një legjendë urbane dhe më kujton personazhin e Kaiser Sozës tek filmi The Usual Suspect. Prej gushtit vitit kaluar, një nga personazhet e undergroundit është zhdukur nga qarkullimi. Kur u zgjodh drejtori I ri I policisë, oficeri I vjetër, zoti Rumbullaku, kryeministri I vendit në atë sallë tha brenda 100 ditëve tha dua të thoni ku është Ervis Martinaj. Sigurisht kanë kaluar më shumë se 365 ditë prej zhdukjes së tij mos ka bën gusht vitit të kaluar, fillim gushtit të vitit të kaluar. Kanë kaluar edhe 100 ditë e para dhe 100 ditë e dyta zotit në Rumbullaku dhe tashmë kanë kaluar edhe 100 ditë e para tuaj si ministri I brendshëm. E megjithatë njerëzit thonë po, si ta besojnë policinë e cila sot nuk I thot dot njerëzve nëse ky personazh I undergroundit, I cili është zyrtarisht në kërkim nga policia, ku është, nëse është gjallë apo nëse nuk jeton më. Unë kam informacionin që ka deri tani policia shtetit. Dhe sa herë që ulemi me drejtorin e përgjithshëm për çështjet që ne kemi si çështje që kanë të bëjnë me le të themi prioritetet kryesore të punës policisë që lidhen me persona të kërkim, me ngjarje të rënda kriminale për zbulimin e autorëve. Edhe kjo ngjarje kriminale është në grupin e çështjeve prioritare. Por do kërkoja mirëkuptimin tuaj për të mos dëmtuar hetime dhe një punë intensive që zhvillohet edhe në këtë moment që flasim për këtë çështje, të mos ta komentoj dhe t'ju jap fjalën që do të vi përsëri në emisionin tuaj me rezultate konkrete shumë shpejt. Pra ju e keni një përgjigje. Thjesht nuk e thoni dot sot. Sot nuk mund t'ju them një përgjigje për këtë çështje.